Have you met a new Balkan boy? He is educated and skilled to fight for gender equality. He promotes healthy lifestyles and solidarity. He understands and he is ready to discuss importance of engaging men in achievement of gender equality in the world. Ćao, ja sam Đorđe, želim da promenim planetu. Budi muško klub je mesto na kome ja menjam zajednicu, a samim tim i celu planetu. Ljubi bërë burë për mes konturive të programu i ka në rritur të në mësën shumë gjëra të cilat shkolla nuk në ka ofruar, në kanë mësuar për barazin gjinore, në kanë mësuar se kremi pasur në si cilë. Bem, ka zemë në presë dhe sigur në mesë, dhe ljubi së rasë që ti një idea me dole zë në si bërë. Për mua, KBB është një shpi. Kur shkojnë në KBB, më duket sikur iki në shpi dhe heq barrën e tërë ditës. Unë mund t'jem vetvetja me njerës të cilët i quaj familje. Antarët të klubit bënë në burë kalojnë kohë së bashko për të bërë komunitimin të një vend mirë, ku se cilë është i barabar, ka të drejtën e fjales dhe është i leshëm të flasë për çka dhëtë. Mësoj më shumë, socializohemi së bashko, me pak fjallë është vëndion e sigur. Mjesto gdje mladi ljudi puno života dolaze da dele svoje ideje, družimo se zajedno tokom akcija i izgrađujemo timski rad. Pjesëtarët e klubit Bënë Burë janë shokët dhe shoqet e mia, të cilët janë bashkuar përmes shkollës apo pra trajnime që kanë bërë më parë. Atëherë çdo adoleshent që dëshiron, çdo i ri që do të mësoj gjëra të reja dhe të flasë për tema sociale. Të rinj që duan të bëjnë ndryshim në të ardhmen. Shalom i bëjmë kasu, učenici srednje shkolla, studenti, neki od naših članova su tu već dugi niz godina. Isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. KBB-ja është e nevojshëm sepse na mësuan se të drejtohemi të tjerëve pa etiketuar, si cilemi me tjerët dhe me problemet në shoqëri. Na ndihmon ne dhe familjen tona. Në qoftë se ka KBB, ka ndryshim. BEM ka organizacija koja se bavi pitanjima koje pa često ne razgovaramo u društvu. Stvaramo ideje za bolje sutra. Želiš i ti da se priključiš našoj družini gde su super ljudi, super bleje, jednostavno se svi družimo i gde je klub doneo neka nova iskustva za mene i probudio želju da radim sa mladim ljudima i ti možeš biti deo naše ekipe. Mi qofte je i njeri i cili do të bëjnë ndryshim sa do të vogël, qofte vetja ose të rrethi ti shoqëror dhe familjar, KBB-ja është vendi i duhur. Jo vetëm për ndryshuar, por edhe për njohur veten, njerëz të rinj dhe sa më shumë eksperienca të reja. Një arsye mirë për të bërë pjesëtarë klubit Bënë Burë është që gjithmonë do të kesh persona ku të cilët mund të mbështetesh dhe mund të quash familje. Thunder, feel the thunder.
Ne pjestarët e KBB-s, sa her që bëjmë foto, bëjmë simbolin e forcimit të muskulit krav, që tregon fuqi. Jo vetëm djemët, por dhe vajzat, dhe mendoj se kjo gjë është shumë fuqizuese. Ne jemi të forta, apo ndonjëherë kemi nevojë ta kujtojmë këtë gjë. Ne kemi nevojë për njerëz që na ndihmojnë të ngrejmë zërin pak më larg dhe për të thyer çdo stereotip apo standard gjinor. Dhe KBB-ja është kjo dorë për ne. U bëjmë ka verojmë da vi cure i mund të treba dhe i përqësua të lëpërën së kësarë në kërë vole i kërë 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 sërë. Bëjmë ka le bëbjo në është të jeshtë dhe sërë. Ja sam Saša Ostojić i bio sam član Budi muško kluba. Tačnije, učestvovao sam u kreativnom procesu koji je doveo do osnivanja Budi muško kluba 2009. godine u Banja Luci. Budi muško klub mi je važan jer mi je pružio podršku u najkritičnijem periodu odrastanja, u periodu adolescencije. Zahvaljujući klubu, taj period nije bio tako stresan kakav je možda mogao biti. Budi muško klub je za mene sve. Dio odrastanja i sazrijevanja. To je set vrijednosti koje sam izgradio i na osnovu kojeg donosim odluke i dan danas. Zato pozivam sve koji vjeruju u snagu edukacije mladih da se priključe pokretu Budućnost za mlade i podrže uvođenje edukacije o zdravim životnim stilovima u sve škole u regionu.